Shtëpinë që sot do të vizitojmë është objekti që ka rrit heroin e pashoq të këtyre anëve, si patrembër dhe intelektual i rrallë i historisë shqiptare moderne. E krahasojnë me personalitete të ndryshme nga historia jo në bujshme shqiptare. Por i njëjti ka hyrë në faqet e historisë gjëmoti, duke qeni gjallë. Dhe aji nuk ndalet as sot, është aktiv dhe gjallëron me çdo paraqitjet e ti, është frymëzim i gjeneratave të reja. Emisionin shpi, sot në shtëpinë e zotri Hysni Shaqiri. Zotri Hysni Shaqiri, përshëndetje dhe falënderit që na prite në shtëpinë tonë. Shpresoj do të na sjellësh rrëfime interesante nga jeta juaj. Faleminderit edhe për juve që keni shfaqur interesim për me përgatit një emision lidhur me kalurën time historike. Apo në tërgonë, a është kjo shtëpia që se ke ndrua asë njëherë një jetë? Shifë unë njëherë, gjithë jetën e kam kalu i lindun dhe kam jetu me familje brez mas brezi në fshatin Notër. Kjo është shtëpia ime, nuk jam shkut prej familjes, edhe pse rrethonat kanë qenë jashtë zakonisht dramatike që dhe njerë dhe mu kanë impunu me shumë ngjarje, që ndështë edhe kam pas në idejën time që të bëj një levizje, por nga jo që e kam pas si kujtim nga familia ime, në hotlën si vendlindje, nuk e kam lëshu edhe kam mbetën edhe jetoj sot e kësaj dite me gjithë të afërmit e mi fare fisin edhe njerës të matë ngushtë të familjes. E përmendet familje, si ka qenë familja e së një shëqirë? Familje ime ka qenë në sëmë drejten më varsisht prej, unë kam qenë në atë kohë, tash në kushtet ishin përgjësit të vështira dhe jam marrë me angazhime mrenda për mrenda në familjes, obligimet që mi kanë dhënë prindrit, jam mundu dheri një farmasja t'i kri me atë ndërgjegjen time si në atë moshë si kam qenë, po ne kemi qenë familje tipike me prodhëmtari bujqësore dhe angazhimi ti im ka qenë më tepër në bujqësi, në përkujdesen për baktit, gjona tjera, si fëmi e kujtoj, a qështje tjera të në mëndi kanë rjetë më varsish prej kohës që është impunu dhe kam vazhdu rrugën time si që ka qenë fati ime dhe i gjithë tjerve. Që ka më mend nga familia jote? Nga familia ime mbaj mend më shumë të prej babës si prind, që ka qenë shumë i vujtën, ka qenë njëri që është përcjell regullisht deri në përfundimin e sistemit komunist, ka qenë edhe në burg me vitet të tëra, dhe deri në vitet 89, dhe me tonë kulmur fund komunizmi, a i ka qenë i përcjellur, dhe ka qenë nën kontrolin, do me thonë, të organeve të asaj kohë. Ne si familje, në tërsi, do me thonë, pushteti komunist në ka trajtu si të pa deshirushëm, por baba ka qenë i kujdeshëm dhe gjithë një ka folë fjalë të cilët kanë qenë në interes tonin që për më mbrojt për dhe një problemi më madhor që shkakton trondyqe në familje, se unë për veti ishe atëri i ri, se ma i ri unë jam për vlaznive, tre vlëzër jemi, i modhi veç nuk jeton më, dhe angazhimi tyne ka qenë jashtë zakonisht më i madhë, sepse me më moshë ishin më të rritun, e të një mëndej unë kërë mërë drejtimin për më shkollu, shkollën fillore kam kri dhe në klasën e 5 në fshatin ku jetoj, prej klasës 5 vazhdoj në Likov, e mbaroj shkollën fillore dhe pastaj vazhdoj shkollën e mesme në Shkup në Nërmolën Zeflëshmor. Pastaj, si ka qenë historia jote në shkollë? Pas gjitha saj kohësh, familja së njerës ka pas të punësumë. Thash, edhe baba ka hek me ato kushtet e vështira, por neve gjithmonë në ka sugjeru që të shkollohemi. Ata ka pas përësi prej babës vetë që s'ka rritaj ta këtë edhe kujtimin për me një fotografien e ati, se i ka qenë 4 veçaraj kër është vra. Atë prosit ati, atë mesajaj që i kishë paston shkollon e gjallin, se unë nuk jetoj, nuk do të këthehem mu i gjallë. A e ka praktiku shumë ndaj neve, edhe prej atinit për i pas parasish kushtet shumë të vështira, divlazrit më të vjetër nuk arritën,
mu shkollu e mua mu mësu që të shkollohëm dhe kemi vazhdua të ja, kujtimet e ati janë shumë të rëndësishme pra tem po them se a i vetë ka qeni vujtun, vetë ka qeni persekutum, vetë ka qeni do me thonë njëri që gjithmonë ka qeni shënjesër të pushtetit por fjalët dhe edukate e ati që në është përcjell neve si vëllezër tërë familjes kanë qenë shumë me peshë që sot e çmojnë edhe tereni, e çmojnë edhe fshati si njëri shumë i vendosur si njëri me karakter të fort. Edhe ajo ka ndikuar te ne shumë pozitivisht, edhe në rrugën time unë kur mbarova shkollën normale, me që s'kishme asnjë të punësur dhe kushtet ishin shumë të vështira, nevoja e shifshe se është mëse e madhe që familjes t'i afroj një din financiare. Po një din financiare, se bashkë në atë moment ndodhën diçka do të çrregullime. Unë u punsova si mësues një vjet, punova. Kur ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur në vitin 69-70. Ku punsova ti? Unë punsova në Hotel dhe në Likov Vipsha Londën e matematikës. Se nuk kishte kadra, tash unë me atë pak përgatitje që kam pas, domethënë për shkollën mesme, normales, tash isha një çfarë në zonë se ke qenë, si fillorist edhe si... E, të thëmë drejta, tash nuk përgjë, kam qenë në zonës, por me punë, kam qenë... A ke mësu, profa? A, kam mësu, edhe të thëmë drejten, e kam pas, duke pas për bazë kushtet familje, dhe thonët se si ato investojshin në mua, unë kam qenë shumë serios edhe kam punu, pa ndërprej, kam qenë në zonës, të thëmë drejten, i dallum. A ta ka dosh matematikën? E kam njohur, kam pas një farë. Pastaj edhe kam studiu, të në mëndi mësi punova një vjetë si mësus, shkova e studiova matematikën. Shkollën e lartë mbarova në Prishtinë, matematikën e pasër, dhe u ktheva për sërin punë. Mëndi përfundova edhe studimet në fakultetin filozofik, drega e historisë. Së kam qenë në kështu një nëzans të them, edhe në shkollë fillore, edhe në të mesme, në mesin e shokve që ishmi të daluar, nuk them se tash ku ishfar përkrirje kam pas, por kam pas respektet ato profesor që i kujtoj sot e kësaj dite ndaj meje për përgjësien që e kisha ndaj interesit për me qenë në zans i mirë, i pregaditur edhe si kuadrë kur dole këtu të thëmë drejten. A ishte kjo dëshirë e prindëve? Që të bosh një arsimtar ose ishte çka dëshirojnë ato? Dëshira e prindëve direkt të lidhi e babës edhe e vëllezërve ishte që unë të shkollohem. E tash kushtet atëherë dhe rrethonat ishin çfarë asisoj që unë kapa shkollën normale dhe të them drejtën nga ajo shkollim mendoj kam mundën të arrij edhe të them drejtën në mbarimin e shkollës lartë Prishtinë grupit të matematikës me shumë angazhim dhe përkushtim se matematika është lëndë shumë specifike edhe për me mbarova bilim të them drejtën ndoshta kjo është jashtë kur kam dalë si kadër i parë kam qenë i vetmi diplomum në zonën sot ku i ka kufet komune e Likovës, se qyteti ka pas arsimtarë dhe merë të matematikës. Si vetë diplomë? Në Prishtinë. Po vë gjenësoj në këtë e kam fjallë? Në vitin 74. 74. Po. E si ndodhë kështu edhe arsimtari matematikës edhe profesori historisë? Unë përgjësi të tregu... A i të ashtë të landë apo? Unë i kam shife. Kam qenë në landë përgjësi shkencore edhe shoqërore kam qenë unë në zans i dalun kam punu me punë jo tash, mos të flasim edhe vujtjet, problemet që i kisha parasish ekonomike po ekonomike edhe shka investoj këtë tash gjithë atë pjesë të jetës familja e linin vetën edhe me he keq vetëm unë të mbaroj shkollën, unë kam qeni kujdeshëm dhe në këtë drejtim i kam pri punës apo gudonë edhe tash ajo më kanë dimu edhe s'kam pas asnjë problem. Prof, kur i jeni bazafaqu për herë të parë me ishë sistemi? A ka qenë ajo kur ishit profesor në gjimnaz vitin 81?
A mund me ne kujtu atë ku? Unë kam pas problem edhe kur jam pranu në punë këtu, për shkak të kalurës historike të babës, por fal atëre drejtorit të shkollës së komunës Likovës, se atje ishmi në të lidhur me si shkollë periferike e komunës Likovës, drejtori atëre ka qenë një njëri që ka dhënë maksimumin ka bë, që unë se kisha pengese, dhe në këtë drejtim më ndaj punova sa punova, me që isha njëri që gjithnjë do me thonë, edhe unë nuk kam qenë do me thonë në pozita të favorshme, duke pas parasisht të kalurën historike të babës, ku shkova në Kumanov punum dhe në kadrë të gjithë aktivitetit tim, me ato në zanës që kanë qenë shumë në atë kohë, të them të kujdesshëm, kanë qenë shumë të interesur se shkollimi atëri ishte shumë i rëndësishëm, që patë marrë jehon të shqiptartë dhe familjet të caktuara, dhe me thonë, investonin shumë në shkollim, edhe gjimnozi i Kumanovës në atë kohë me gjithat përbërje që ka pas, me atë përbërje që ka pas të mësim dhënësve, ka qenë shembull për edukimin dhe shkollimin e fëmijëve në shkollën e mesme. Edhe kemi punu ati për atë zhvite sa kemi punu me ato nëzans kujtimet që i kam përjetu mrapa pas largimit nga puna, kanë qenë në kujtime jashtë zakonisht të rëndësishme. Edhe u largu nga puna? U largum të Athenishin me aplikimin e administratës pedagogike në gjuhën maqedonase. Ishte një vendimi par që u ndërmur gjatë tjithë kohës e Jugoslavijës si shtetë, dhe ishte të them absurd që shqiptarët të shkrujnë orën edhe pedagogjin e administratën pedagogike të mbajnë gjuhën maqedone. Të në masandej nuk e kushtëzojshin me shkrujtë dhe shqip, po ishte një lojë e tyre politike për qëllimet të saktura pas ngjarjeve që ndodhen në demonstratave të 81-shit në Kosovë, ku politika e Beogradit kishte për qëllim ta destabilizoi edhe pjesën e shqiptarëve në Maqedoni, duke llogaritë se është një forcë e ditë mës shqiptarëve të Kosovës dhe të ketë, që këto ishin ala, tash, tholim drejt, Maqedonia, Serbia, Molizi ishin njërës më të njësi federale më të besuara ndaj politikës antishqiptare të Serbijës. Ato historikisht, do me thonë, kanë bashkëpunu këtë drejtim, edhe atë bashkëpunim më të theksuar e patën në kohën e në kohën e 81-shit kur ndodhën demonstratat e studentëve. Juve ju përjashtun bashkë me? Na përjashtun zbashku me do me thonë unë veti pensti. Ka qenë Naim Ibrahimi, Hesab Dehari, Avni Dehari, Divlazer, edhe Fejimi Vla i Naimit. Në largun edhe tjertë profesor tash, mos të arrojmë, murën për para përjashtim. Do me thonë, nuk me atë kush pa u dënënsu nga... Bile edhe në zonësa. Edhe në zonësa, në zonës, një pjesë në zonësa u largun nga shkolla dhe masat pastaj edhe ato murën dënimin nga dim mujë burg disa prej tyre, disa, do me thonë, nuk patën të drejt të avijojnë mësimin në vitin shkollor 81-82. Neve si në largun më mëndej ishmi të për një moment u largum në Zvicër, ashtu vendosëm në konsultim me gjithë shokt, dhe unë e këthejhem përsi pas një mëtë mundve, të qërë të këthim për para, por të them drejten, denimi ishte për mua dimuj, për resatin dimuj, avnju në munges e kishte landën të hapur, në imin e denun 3 vjetë. Kjo ka qenë Golgota e gjimnazit Kumanovës në vitin 81. Ta shë vazhdoj procesi mërsimor mrapa, por nuk e kishte atë dominim në edukimin dhe arsimimin e të rive, sepse u thija e krenaria edhe të nëzansët edhe të profesorët, ta shë ishte vështirë në të masat të jash zakonshme me kontrol policor që u vunën, tërë gjimnazin e Kumanovës të zhvillohet një mësim normal edhe të ketë atmosferë edukimi dhe zhvillimi të mësimit si pas parametreve të parapara me kushtet normale. Ju ku e bëjtë dënimin? Unë Kumanove kam bëjtë.
Lëtë 2 muaj, e? 2 muaj. Pas të ju liru? Unë në liru, në munges të provave, se ishte një, të them, një refuzim që kishte bazë juridike në bazë kushtetutës 74-s. Këte e kishin shpik Komiteti Qendror i Macedonijës, bashkëpunim me Komitetin Qendror të Serbijës. Në bëgudon, federal. Edhër... Prof, pasaj që ndodhë me ty? Unë pastaj me që nëjmurën drejten për tër jetën mos me punu më në arsim, unë nuk ishe profesion tjetër, kërkova punë në Kosovë, edhe pse Kosovë ishte gjenja po ashtu dhe atje e tensionume, por sa do qofta atje faktori shqiptar ishte këtë ndryshe i konsolidum dhe kishte një them pushtet në nivel të autonomisë atëre, që ende nuk ishë marë fund rënimi i saj, për balë presioneve që ishtonë të Serbia. Unë konkuruva në disa vendet, qytetet të Gjilani? Dhe Kosovës. Po? Mirë po përqimin për këtu, nuk më shumë e morë. Ta një mandej një shkollë periferike në Livoç, pa e kërku përqimin në bashkëpunim me Dashamir të Kumanovës, qendrat të cakturat të Gjilanit për çështje politike, me që situata ishe shumë diskutabile edhe atje, edhe kishin vu masa ndaj gjithë strukturave të cilët i mbështetëshin demonstrata studentore dhe kërkesën për Kosova Republik. Edhe ato ndodhin këtë me direktiv të politikës zyrtare të Beogradit, mirë po arrita të punsona në periferi edhe atje qëndrova 7 vjetë gjysë. Deri kur? Nga cilive deri cilive qëndrove? Prej vitit 84, fillim 84-s, deri në vitin 91, u zgjedhëm deputet në mandatin e parë në sistemin shumë sistemin pluralist demokratik, formun partitë shqiptare, zorën kandidat, në atë kohë partia për prosperitet, kur nuk ishe i pranishëm unë hiq, këtu Degan, Kumanov, kandidojnë për deputet edhe, me votim, i marë votot edhe. Procesi zgjedhor zhvillohet edhe e fitoj mandatin. Zotëres të Shaqiri, shpesh juve ju krasojnë me Hasan Prishtinën duke marë për basë atë moment kër e lëshut koltukun e parlamentit edhe ju drejtuat radhëve të ushtrisimtare e kombëtare në vitin 2001. Si erdhi deri te ky moment? Shëve unën me lënë karrikën e parlamentit edhe me përgjësi me ato mundësitë mia, kur kam vlerësu se kontributi im është i rëndësishëm, unë i kam bërë punët e mia, ashtu sa kam arritë. Tash, njërë si e mundëm gjenë, për shumë të meta, mundë gjenë kanë vërejtë, aja është qështje e tyre, por une këtë drejtim jam mundu t'i baj. E tash qështje e luftës është një përgjësi shumë e madhe. Problemet lufta asë njëherë nuk i zgjidhë, por me gjithë atë të duke pas parasish rëthonët që i kisha parasish si kuadër i diferencum nga të athenishi, në qofë se në ndodhë humbja në luft, unë e kisha parasish se atëherë në si popull shqiptarë në Macedoni dhëtë zhvlesohemi edhe në përmonsa matë mëlaja se sa nga trajton të pushteti në të ku të qujnë thojzat demokratik, edhe pse si shte demokratik, po demokracia pa dëpërtu, të shkëta nuk i përmbalnin, se mbeturinët e pushtetit komunist ende ishtin fuqi, edhe logaritja se gjdo loj humbje dhe tjetë me pasoja shumë të randa për popullin tim. E unë tash si man deputet, ajo ka qenën të them një privilegje që e kam gëzu prej popullit, për votave të popullit. Ajo mund t'i ipët njerëzve, po dhe mund t'i mirët. Po, krasim e përgjësien që njeri du t'a ketë në gëndaj populatës, është me e madhe se gjdo gjanë qeter. E kisha parasi se populli shqiptar ishte në konflikt me forcat e armatosurat të pushtetit. Ndodhi ngjarja në kalanet e Tullës, kur u tërheqen forcat tona të armatosurat si çështje mbetet ende e pas shpjegueshme për popullatën, që kërkon një, them, trajtim të veçantë. Edhe kisha parasi se ato momente ishin kritike për vetë strukturën e UÇK-së.
edhe duhet bëhet një mobilizim. Dhe i jap detyrë vetës që të bashkangjitëm luftës. Mbas këtyn arsyetimeve që i thash, edhe çështja tjetër që është shumë e rëndësishme se në gjithë këtë proces me këtë përgjegjësi, kur nuk ke organizim të mirëfillt, humbjet që mund t'i përjetojë popullata janë më të mëdha se sa mund t'i paramendoje, parashikoje njeriu, nëse nuk ke përgatitje. E tash lufta kishte filluar, kush si ka ndodhur, për çka? Tash janë çështje të cilat duhet të shpjegohen. Kjo emision nuk na mjafton. E kisha parasysh edhe këtë, edhe në kuadër të krejt kësaj që e kisha unë si botkuptim edhe të fiksuar në mendjen time, ja dhash detyrë vetës edhe ju bashkangjitja. Jehona i daljes ka qenë jashtë zakonisht e madhe. Sidomos në këtë rast e shfrytëzoj momentin ti përshëndes dhe që përcjelli respektin më të madh të gjithë atin e gjemve të komunës e Likovës, që ju përgjigjen me plot vullnet dhe dëshirë të luftës. Por në veçanti të rive nga Kumanova, të cilët në numër llogaris që nuk kanë qenë më pak se të terenit, që ju përgjigjen numër i jashtëzakonshëm i vullnetarëve. Të në kam arritë në përmes bisedave të më tregojnë se ku ki dalë ti, në kemi dalë, e kështua, ato kanë qenë gjithë. Por mobilizimi që u bën edhe nga pjesa e Kosovës, që ka qenë një numër jashtëzakonisht i madh, sidomos pjesa e Malisheves, numër shumë i madh, që u përqendruan në Hodle, edhe pjesa e Dugagjinit, edhe pe pjesëve tjera të Kosovës, të Gjilonit që e kemi shumë afër dhe Vitinjës, ka pas të ri që i dhanë masovitet dhe mobilizimi u kri me sukseset dhe konflikti kur filloi me shpalljen e zonës së lirë. Unë mendoj se ka qenë i përgatitur edhe në aspektin e faktorit njeri, dhe me thonë, që e përbanin ushtarët vullnetar nga gjitha viset, edhe një numër i caktuar edhe i Shqipërisë, nështë në numër kanë qenë simbolik, por kanë qenë të rëndësishëm, e më starroj edhe Shkupin të përmendi me rëthim që ka thënë që qenë shumë do me thanës. Këto qendra i përmendi sepse e kam obligim, jo ndaj diçka e tjetër, po ndaj ndërgjegjes time në konceptimin e problemit të luftës si një përgjegjësi kombëtare. E tash mos lëndi, ndoshta mund të mbajmë për diku lëshime, por jo qëllimisht. E tash lufta është ajo që është, edhe sot dihet, tash kuptohet se çish përfundoi dhe çish u përmbyll. Por me rëndësi është që populli nuk dul i poshtruar, nuk dul i zhgënjim me gjitha të humbje që i përjetoj materiale, me gjitha të sakrifis që e dha populli. Në mbështetje të UÇK-s, unë mendoj se i mban të gjallë krenaria e fitorës e luftës, duke mendu se ditët e kaluara para luftës nuk do të pasriten, me shpresë se do të arrinë të kenë një trajtim më të drejtë, më të qëndrueshëm, të kenë një të them përkufizim edhe juridiko kushtetues krahasim me atë që ndodhi me shpalljen e pavarësisë së Maqedonisë si shtet në vitin 91, ku shqiptarët u lanë anësh edhe u trajtuan në formën më abuzive. E tash sa kanë ndodhur ndryshimet i kanë qartë sot, unë për veti si person, si Isni Shaqiri, gjithnjë e kam shprehë qëndrimin tim. Mendoj se në popullat duhet të jemi transparent dhe mos ta zhgënjejmë popullatën, sepse i bëjmë dëm proceseve historike edhe politike në të ardhmen, nëse se themi të vërtetën se populli kur i servon diçka nga politika që nuk qëndron me të vërtetën, atëherë ai manipulohet. Ai manipulim është shumë i rrezikshëm. Ju sa keni pas jetën rrezik në luftë. Unë për veti si njeri me një shpesher me strukturët e shtabit të brigadës 113 Ismet Jashari, më sugjeronin shumë që më slevizi, se gjdo kun jam gjujt. Gjujtjet e mija kanë qenë pa ndërprej ku kam leviz. Por, gjithë kanë qenë të interesuam ushtart, ma shumë të Kosovës që kishin provojë njësia speciale, edhe në momentet të saktura, kur ndigjonin se jam në rrezik,
vinin edhe tërheshin. E tash tuk e zhvillojmë misionin. E kam një moment shumë të rëndësishëm, kur në një rast e vizitoj një pik në fshatin Hotel, dikun poshtë një 10 km poshtë prej fshatit, prej shtëpijës time, thëmë se. Edhe pak ma po. Edhe aty në atë pik, kishte riga shiu, shkoj me Muhammed Krasinqin, komandant Malishevën, me një gjip. Në hetunë edhe aty edhe s'kemi pas, s'kam pas mundësi që Muhammed i të morë të vendosën në gjip, por në levizje nga dalë kam hip në gjip prej granatëve që u djullin ndaj neve, edhe kemi arë në të një shtëpi ku ishte batalioni i tretë, se në hotë batalioni i tretë ka vepru, këtu në fërsi, as 30 metrës i ka për shpijës time, këtu të në fillun u gjytën granata edhe u gjytën me gulinov prej helikopterit, duke më përcjell mua edhe i vunën rrezik edhe jetën e ushtarëve që ishin të vendosur te kjo shtëpia prej meje 30 metre. Dhe tani mendoj kur kishim dëgjuar njësia speciale, erdhën edhe më tërheqën në një kohë që ka mund të ndodhë diçka. Pastaj kur ndodhi sulmi i parë që shpallën se jam i vdekur i vrarë në te pompa e benzinës në Likov, isha deri ora 10 në vizitë të ushtarëve në hotel, edhe në kthim në ora 10 natës, do të thonë mamës, natën kanë gjujt. Tash atë kanë cakun e kanë fokusu edhe kanë ditë se është gjujt qerri ku jam unë, por fat mirësisht qerri ju thi shofer Shajma edhe u dëmtu edhe e lam qerrin vend edhe lëvizjet deri në shtabin e brigadës i banëm në kamp. Zësi Shaqiri, shumë vite për pjekje të shqiptarëve. Sa je i kënaqur me avancimin e drejtave shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut? Tu ndodhi organizimin të 2001. Unë kam shpresu diçka të krejt tjetër prej asaj që nuk pe thon. Nuk pe them, jo por që s'po du me thon, se dikush me ndonë se ki. Unë kur kam dalë lufti, kam dhonë edhe detyrë vetës që procesi historik i shqiptarëve do të përmbillet, qoftë në kuadrë të Maqedonijës si shtet, apo edhe me shkputje nga Maqedonia më një bashkandit tokave tjera shqiptare. Tash me që ndodhën rrethonat edhe nuk u mundësu shkputja, në nën tjetër u dashke në kuadrë të Maqedonijës si shtet, u dashke statusi jon të zgjidhet juridiko kushtetus, ku deshtem apo s'deshtem. Koha që fletë sot është ma shumë se sa ne që ka mund t'i thëjmi fjalet lidhur me këtë pozit tonë. Shqiptarë trajtohen pakis komtare edhe me ndryshimet kushtetuse në bas të marveshës orit. Si qështje, nuk jam pajtu atere, nuk pajtohem edhe tash. Tash, a ke fuqien një individi apo dikush? Ato procese nuk përsëriten. Kanë qenë në atë moment, edhe në atë moment se janë shfrytzu, përgjithësia është e gjithve. Nuk është individuale. Por fatkesia është se është bërë manipulim edhe me dokumentin me marrëveshën kornisë të orit. Dhe nuk është prezentuar realiteti. Ky është zhgënjimi më i madh i jetës. Në gjithë ato vite që i kisha kalu edhe tash që po flasim. Me që jemi krejt në fund të emisionit, po na e thuaj një sekret që si ke thonë deri tani po shikuesit tonë. Unë kur kam shkuar në Prizren me ftesë të shtabit të përgjithshëm, bënën kërkesë, edhe shkuam në ato bisedime, kemi bisedu se ishte më në përfundim e si për marrëveshje orit dhe si material e kishin shtabi i përgjithshëm, i diskutuam disa çështje. Aty për mua ka qenë më shqetësuese nga bisedat që i kemi zhvillu, e kuptova se ato e kanë pranu atë zgjidhje ku u thirrshin diçka që për mua ishte pa qëndrueshme në aspektin juridik edhe në aspektin politik. Plasonin gjona të cilët nuk qëndronin në basë marveshës. Në një kobilim, në një moment të mundun të manim të lynë lojën e vetë për qështjen e gjumës. Pa rritë të kuptoj në përmes një transmitimi që e banë të Evropa e Lirë, kur i ifshin shpjegim, atëre unë mërë parashtroj pyetje në bisedat që kishtë edhe njërës nga Kosovat,
që i këshin dimu edhe luftës, edhe levizjeve tjera, po po tregoj aty kemi përfundu pas një mbështetje nga askush. Me përjashtim që kam qenë me Gjemalin, Gjemali Eshari, arriti në fund që thotë se marrveshja nuk i plotëson kushtet. Natë nga jo përplasje, ndodhën provokime të ndryshme. Në ndjenjët e mija, jo kështu në atashtë, nuk të themë në aspektin se kishte nivel, po debati u fokusu të se e kishin pranu. Edhe arrita ta kuptoj, nga gjithë analiza ime, se jam kështu shumë i interesum në momentet se këtu me kritiket baje dhe analizë vetë, se këto njerës e kanë qëllimin veç për të ardhë në pushtet, se jo për me zhjithë që është shqiptare. Edhe për fatë keq atë mendim që e kam pas atëre, u vërtetu me sot që po flasim për 2020, dhe nga gjitha ato mos marrveshje, unë vendosi që më mos jem pjesë e strukturës së shtabit të përgjithshëm. Fande shumë të tre isni shaqiri, që të regoj edhe shikuesve se ju nga viti 2014 jeni në pension, apo? Po. Ta gëzoni pensionin, ne si staf ju urojmë shëndet, edhe pun jetë kështu të mirë, shëndeshme, të takohemi prap për gjërat mira. Në regull faleminderit, edhe këtu du të përtëngsoj, isni shaqiri me vetë qëndrimin dhe detyren që e ka morë. Jo tash, për shumë vite, unë nga 2007 kam jetu pa asnjë të ardhmën deri në moshën që e kam plotësuar për pension. Por kërkush nuk më ka faj, nuk mund të afasoj. As individin, as strukturën tjetër partijake qofti, unë vetë kam morë këtë qëndrim, edhe vetë i kam dhonë detyrë vetës që mos jem pjesë e proceseve ku dëmtohet interesi shqiptar. Tash, unë nuk e kam ndërmend më të jem njëri që kërkoj. Bol kam kërku për prej popullatës për krajën edhe votët, kanë dimu jam mirënjos, dhe të mbetem, veç kërkoj, ndoshta për një moment kam mujtë t'i ngarkoj ma te për sësam ka taku, po jo për qëllimet e mija personale, edhe për ta ngrit lavdratën, apo ta qyj autoritetin si një njëri, se autoriteti dhe lavdrata individit në raport me autoritetin dhe pozitën që e gëzonë së shqipë, e këshën shqiptarët, është baraz me zero. Duhet popullit të jeti gëzuar për qenë individi. Jo individi i gëzuar e populli i poshtruar. Po, ja falenderoj shumë për priqen, për respektin, për kohën që ndatë. Faleminderit. Edhe një herë shëndet. Faleminderit. Edhe juve, inshallah shihemi për gëzim. Edhe juve ju uroj gjitha punë e mira, punë e mbarë, të keni sukses, se punët kombëtare zhvillohen me angazhim dhe media është mediat janë forca më e madhe që e ngrisin vedijen kombëtare, e stimulojnë një popull për të hecë përpara edhe kur forcat reakcionore dojnë ta pengojnë. Shikues nderuar, ndoqët bisedën me zotin Hizni Shaqiri, ish profesor, ish deputet, ish pjesëtar i UÇK-s, deri në emisionin e radhës Miro Takofshi. Thank you.